Italia voton, zgjatet deri në 15 tetor gjendja e emergjencës. Italia zgjat deri në 15 tetor gjendjen e emergjencës si pasojë e koronavirusit. Me 157 vota pro, 125 kundër dhe 3 abstenim, shteti fqin zgjati gjendjen e arzakonshme deri në vjesht. Kryeministri italian Giuseppe Conte deklaroi se zgjatja në kohë gjendjes së emergjencës nuk është një veprim autoritar, por një masë legjitime dhe pashmangshme, përsa kohë që virusi vazhdon të qarkullojë. Propozimi qeverisë u votua në Senat në orët e vona të mbrëmjes së të martës. Italia është një prej shteteve më të goditura nga pandemia e COVID-19, me 35.123 viktima dhe 246.488 të infektuar.